Unë kam qenë i shkupit 30 sekondit, bile kushosht, mu vetëm kanë thirën, kanë thanë, eja, se duesh me fotografu diku. Tërë mua me këqyrë se qka ka së ta trupre. Fotografia që më kalon mu mas shumë ti për shtypje, më ka nalë pak frymën kër e kom qenë të e hullumtu arkivën të ndë, është fotografia e Recep Çosjes refugjatë. Shifej, jeta une kom qeni shkupit rezistosën sekondit, bile kushosht, mu vetëm kanë thirën, kanë thanë, eja, se duesh me fotografu dikon. Që me fotografu dikon? Pa. Kur ka qenë kjo? Mars? Mars 23, 4, 5, spedi sakt cila datë, pa aj pik, pik, po mblasë. Hajde, duke... Gjatë mblace, se kjo fotografia vetë nuk ka qenë mblace, kjo ka qenë në shkup, në shkup, në mrenda. Hajde se dush me fotografu dikon. Pa. Edhe? Edhe kom hi mrenda, kom thanë ndalju afer dritares, trak, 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 mirë. Trak, edhe kom heqë. A ke fol me Recep Çosjen, se ke ditë ku shopa, a ke fol me ta? Jo. Ai ka dosht me fotografu? Po. Ai e fotografova, shkoj, a ka diçka tjetër? Jo, unë e shkova. A pyte ti kush është ky njeri? Po mandej, po. Mandej. A ma e din si, kur ndodhen këto sende edhe nuk vetë shumë e shumë, apo mërvesh, kur thot dikush që e din ka pesh, hajde bëne këto, shkone bëne edhe, po. Nuk vetë shumë e shumë, apo mërvesh. E mandej? Mandej qatë. Atë ka rona her me a ki vu kontakt në her me tomë mas luftës? Jo, me Recep Çosjen. Kur? Jo, qika Recep Çosjes ka qenë gruja Visarit. Okej. Me vjollën kemi kontakt sot e kësaj dite. A e ka një lujë fotografin? Ja kom që fotografin edhe e kisha pas trishtu. E kom frigu, apo kupton se ka ditë për fotografin edhe vjen shumë keq edhe kohën se kum bëhe sa. Ja kom që gjysë natës në Amerikë të risa është dhe po kupton e... Qika Recep Çosjes është në Amerikë? Po. Edhe? Edhe tha bestim këtë rishtu. Po, a dinë si, këto tashti vlerë për mu kanë, si shqiptar, vlerë personale me nejtë këto në raftë të une, jesin më habetet të udave. Une, shumë falenderoj që e ki bojë që të fotografi, se e ki dokumentu gjendjen e një intelektuali të Kosovës, që ka përfundu refugjat, edhe që të duket refugjat. Si krejt na, po shumë pak kemi po aftyrat refugjatve të fotografu me gjatë luftës, kështu që të falenderoj që e ke bo, edhe që atë momentin që t'ka thirë dikush, kush dhe qoftë, që e ka ditë qëfar, sa e rëndësishme është me egzistu, që ky moment me dokumentu qësh kemi qenë një kohë, edhe qësh kemi pas njështë njerës ma të lezumë, që kanë shkrujtë ma shumë të libra, që farë gjendje ka qenë. Shumë e rëndësishme.